Dhe për rikthehemi edhe një në studio të ndruar shikues, në vazhdim do të flasim për një prej shkollave më cilësore në vendin tonë dhe ju rastisht e ka emrin edhe të tillë Quality Schools International, por ideja është që tash tutje sigurisht do të ketë mundësi për të pranuar edhe për fëmijët e tjerë edhe për të interesuar të tjerë dhe një diçka e mirë pozitive është që shumë shpejt do të fillojnë edhe me ndarjen e bursave për shkollim pra për nxënësit nga Kosova. E kuptojnë krejt edhe për funksionimin e shkollës edhe për rëndësinë e të qenit pjesë e kësaj shkolle, por edhe për bursat sigurisht mund të ketë shumë interesim për qenë pjesë e kësaj shkolle pra përmes përfitimit të bursave. Është me ne Donald Paul Hale, drejtori i Quality Schools International, më tha me quajt shkurt Don, apo? Mëngjesit, Mr. Hale, welcome. Good morning. Morning. Dhe është Valmira Ibishi Petrovci, që në ndihmon pak a shumë edhe me përkthimin, je gjithashtu edhe pjesë e shkollës, apo? Jo pak a shumë me përkthimin, po komplet përkthimin, Valmir. Mos të reduktoj. Fakt, shkolla është prezente në 38 vendet e botës, apo jo, që nga viti 2013 e kemi prezent edhe në vendin tonë, po ideja është që shumë shpejt po mendoni me u zgjeru, ndoshta edhe me objekt, edhe me infrastrukturë, rrjedhimisht për të hapur edhe për të tjerët që janë të interesuar, apo jo. Pak a shumë, a bën një historik për shkollën, kush është shkolla dhe qa e dallon këtë shkollë, ndoshta në raport me tjerat? So, are you going to explain more about the school and the history of our school and why this school is special than the rest of them? Sure. Well, Quality Schools International has been in business since 1971, and currently we operate 38 schools in 31 different countries. And what we do is specialize in international education for the diplomatic community. Shkolla jonë ekziston nga viti 1971 edhe operon në mbi 31 vende të botës, ku ekzistojnë gjithsej total 38 shkolla. Shkolla jonë është në shërbim të shkollave në të fëmijëve diplomatik, pra ata që udhtojnë jashtë vendit, edhe ne sigurohemi që t'i sigurojmë një edukim sa më cilësor jashtë vendit të tyre. Dhe pak a shumë, ky është qëllimi i ardhjes edhe në vendin tonë, apo jo? Që të funksiononi për fëmijët e atyre që janë të akredituar si diplomat në vendin tonë. So this was the purpose of our school being here, to serve the internationals. Yes, originally in 2013, the U.S. State Department invited us to come to Kosovo and open up a school to provide a high level of education for the expat community, but we also service local students also. Në vitin, kjo është arsyeja praktikisht, në vitin 2013, Ambasada e Amerikës me ftesë prej tyre na kërkoi që ne të vinin këtu në shkollë edhe t'i siguronim stafit diplomatik një shkollim sa më cilësor, që ne mundemi zakonisht, edhe gjithashtu po do të shërbejmë edhe gjithashtu edhe stafit lokal. Prandaj kemi ardhur edhe këtu që të tregojmë më shumë për mundësi se si stafit. Për të hapjen, po e shpjegojmë pakës më vonë edhe për të hapjen për gjithë ata që kanë mundësi, kanë dëshirë për të pasur fëmijë pjesë e kësaj shkolle. Po ju vini prej një përvojë nga Kina, apo jo? Para se të jeni drejtori i kësaj shkolle në Kosovë, keni qenë drejtori i një shkolle të ngjashme në Kinë. Si është ndryshimi i kësaj përvoje? So before you were a director in the school of Kosovo, you were a director in the school of China. How is the difference between there and here? Me territor aty jemi, po për tjerat. Well, first of all, the food is much better in Kosovo. Sport ushqimi është më i mirë këtu në Kosovë. But the educational system is much different. Coming from China, it's such a large place that the school was very big, 1,400 students. And so coming to our new school here in Kosovo, that we're starting from the ground up, we've started and we currently have 60 students and we're looking for more. Spari, janë disa shkolla në Kinë, po në atët që të cilën ka qenë drejtori, ka pas mbi 1.000 nxënës, edhe ka qenë një shkollë shumë e madhe me një staf shumë të madh, ndërsa këtu në Kosovë kur ka ardhur, kemi filluar praktikisht prej zeros, dhe për momentin kemi 60 student diplomatik, të stafit diplomatik, edhe po kërkojmë më shumë studente. Në fakt, ju pra punoni prej moshës me fëmijët nga mosha 2 vjeçare, 2-3 vjeçare, apo jo? So you work with kids from 2 to 3 years old, right? From 2 through high school. Deri te shkolla mesme, edhe shkolla mesme. Deri në shkollën mesme. Janë gjithë në një objekt brenda një objekti? Po. So all they are in one object, like in one building? Yes, we're currently moving to a new location here in Pristina that was formerly the Hasan Nai building, and it will be a great location for us to grow in.
Për momentin jemi duke zhvendosur në ish ndërtesën e gjimnazit Hasanaj dhe është një vend shumë i mirë që na mu zhvendosë dhe më urrit aty. Edhe do të zgjeroheni edhe me kapacitete shtesa, apo jo? Aty edhe rrjedhimisht do të keni mundësi të pranoni edhe ata fëmijë që thatë mund të jenë të interesuar. Po kështu funksionon shkolla, në fakt funksionon për stafin diplomatik, po funksionon edhe për ata që duan të jenë pjesë të shkollës, apo jo? Në gjithë botën është ky model. So you usually serve the diplomatic staff, but so you also accept the local people from? Yes, absolutely. Well, our focus in the beginning has been to service the expat community. As we begin to grow, we want to invite the best and brightest of Kosovo to experience our high-quality standard of education. Fillimisht, ky ka qenë fokusi i shkollës tonë që ne t'i shërbejmë stafit ndërkombëtar, mirë po ne dëshirojmë që edhe nxënësit më të zgjuar ose që kanë mundësi dhe kapacitet të marrin studimet më të mira në shkollën tonë. Po, në gjithë botën pak a shumë përveç shkollave publike për shkakun që funksionojnë, ashtu është edhe në vendin tonë, ka edhe plot shkolla të tjera private, edhe fillore, po ka edhe shkolla të tjera që vijnë nga përvoja të ndryshme ndërkombëtare. Çka e dallon këtë shkollë në raport me shkollat tona publike, për shembull, edhe me shkolla tjera që janë të akredituara në vendin tonë? So what is the difference between our public schools and the rest of the schools in Kosovo? Well, our education is based on a particular learning framework called Mastery Learning. And go ahead. Programi i mësimit është i bazuar në Mastery Learning programin. And Mastery Learning is kind of this idea that if given time as a resource, all children can learn all pieces of the curriculum. And we make sure that we go back and check and reteach through the process until all pieces of the curriculum have been mastered. Në bazë këtij programi, që do të thonë mësimi i mjeshtruar, ne përmes kësaj i shiqojmë studentat nëse kanë arritur të marrin gjitha njohuritë e nevojshme gjatë procesit mësimor ose gjatë shpjegimit të një lënde. Edhe nëse një fëmijë nuk ka qenë pak më i dobët në një pjesë ose në një mësim, ne kthehemi mbrapsht dhe shpjegojmë derisa mësimi të mësohet si tërësi. Edhe derisa studenti të kuptojë plotësisht, sepse ne studentët i shohim si një tërësi, edhe derisa të mjeshtrojnë të gjitha lëndët, ne punojmë me të. Kthehemi edhe mbrapa që në mënyrë që ata të mësojnë. You know, we also bring over really high quality teachers from the United States that our QSI recruiters recruit at the world's biggest recruitment fairs. And one of the QSI advantages is that our teachers tend to stay with us for a long time because we can transfer from QSI school to QSI school. So for instance, my wife and I, who both teach, have been with the school for 8 years. Stafi i QSI-s, i shkollave QSI, është zakonisht një staf ndërkombëtar shumë i kualifikuar, edhe zakonisht ky staf qëndron për shumë vite brenda QSI-s, për arsye se për shembull prej një shkolle mund me vazhdu me shku në shkollën tjetër. Për shembull, zotri Hale dhe gruaja e tij janë me shkollën QSI për 8 vite tani. Pra, stafi, mësuesit, arsimtarët, profesorët janë profesorë ndërkombëtar, amerikanë apo jo, kryesisht? So the staff of our school is mainly Americans or internationals. It's about half and half, but all core subject areas, your reading, your math, your science, are taught by content area certified U.S. teachers. And then what we call our specials, your library and technology and music and art, are taught by highly qualified local teachers, who most have been with us since the beginning of our operation. Zakonisht, shumica e mësuesve janë mësues amerikan të kualifikuar nga Shtetet e Amerikës. Zakonisht lëndët kryesore siç janë gjuha angleze, matematika dhe lëndët kryesore jepen nga mësuesit amerikan, ndërsa lëndët tjera të veçanta, si për shembull muzika, sporti ose disa tjera janë mësues lokal, pra kosovar, të cilat janë me kualifikime shumë të larta. Jo, po më intereson diçka, për shembull, se plan programi sigurisht krijohet atje në qendër, në ku e ka qendrën shkolla në Amerikë. Po artazëm, a mëson një fëmijë në Kosovë njëjtë me atë që është në Kinë, është plan programi njëjtë apo i përshtatet plan programi specifikave të një regioni caktuar? So does the learning plan is the same like in China, in Kosovo and all the other states? Yes.
QSI has its own curriculum based in mastery learning that we've been writing for almost 50 years now. So you can walk in today and learn the same thing in QSI Kosovo as in QSI China or QSI in Africa or the Middle East or any of our QSI locations. Pra i njëjti plan program i cili është përpiluar që 15 vite dhe vazhdon ndryshimet e sajna, është i njëjtë sikurse nëse shkona në QSI në Kosovë, sikur në QSI në Kinë, apo në Afrikë, apo në lindjen e mesme, është i njëjti plan program për gjitha shkollat. Kur vjen dikush, një prind për shembull edhe interesohet për fëmijën e vet, i viziton disa shkolla, viziton shkolla publike, viziton shkolla private dhe vjen në fund të shkolla juaj. Çfarë thoni? Pse duhet ta zgjedhaj shkollën e juaj? So there are parents who are interested in public schools and goes and visit all the other private schools. Why should he choose us? Well, I think one, you're working in a structure and a system that's based in the American education system, the top quality teachers, and then we have extremely small teacher-to-student ratios. So your child is going to get really individualized learning plans. Pra në momentin që hynë në shkollën tonë, ne kemi një staf shumë të kualifikuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Punojmë me nxënësit në mënyrë individuale. Klasët janë shumë të vogla, kështu që edhe formohet plani i mësimit për secilin fëmijë veçmas. Pra është individual. Për secilin fëmijë është plani individual i mësimit. Përveç që ne jemi edhe të kualifikuar nga Shtetet e Bashkuara dhe të akredituar nga Shtetet e Bashkuara, edhe është njëra ndër eksperienca tjera që është mirë ta vizitoni shkollën tonë. Edhe ta bëni mandej edhe krahasimin sigurisht. Pardon, po. Ideja është, më falni. Ideja është që të hapeni edhe për nxënës tjerë, pra edhe për të dhënë bursa për nxënësit, për studentët që janë të interesuar apo jo. So the idea is to bring more local people into your school, right? Offering scholarships. Yes, as we've moved locations, we have a room for new students, and we're looking for about 20 of Kosovo's best and brightest students. We'd love to see more high schoolers out, and really, we're looking for students that have really good grades and that they're academically fluent in English. English doesn't have to be perfect, it needs to be good enough to function in the classroom. Okay. Pra programi jonë kërkon ne hapim në rrugën tonë përmes programit të bursave që t'i mundsojna studentëve lokal që të të vinë në shkollën tonë, do t'japim parafërsisht kërkojmë 20 persona ose 20 student më të aftë, po. Edhe besoj që 20 në total nga klasa parë deri te shkolla mesme? Zakonisht kërkojnë atë që me qenë studentat të cilat janë të shkollës mesme, për arsye se ofrojmë bursa më të mëdha në këtë nivel. Edhe përmes këtyre bursave ne ju mundsojmë që të kemi më shumë staf lokal, pasi që edhe po zhvendosemi në një objekt më të madh. Pra, bursa do të jenë 100% të mbuluara apo 1% e caktuar? So will the scholarship be 100% covered or a certain price? The scholarships will be up to 70% of our base tuition, which will put us in line with many of the other international schools in town. And I think it's at a price point that I hope many people can afford. Mbulimi i bursave do të jetë mbi 70% edhe shpresoj që është një mbulem që të gjithë mund ta përballojnë. Pjesën tjetër, 30%. Po, pjesën tjetër, 30%. Edhe a ka një afat aplikimi, kur nis ky afati i aplikimit, kur duhet të interesohen njerëzit? So is there an application certain date or when should people start to apply for the scholarships? Right now is a really good time to apply. Është i hapur aplikimi pra Po. tash. Kjo kohë është një kohë shumë e mirë që njerëzit mund të vinë dhe të aplikojnë. And we'll be accepting applications all throughout the year, but the number of scholarships are limited, so really the sooner people get in contact with us, the better. Pra, programi aplikimit mund të jetë i hapur gjithë vitin, po numri i bursave është i limituar. Pra, thatë 20. Po. Është i limituar, kështu që sa më herët që të filloj aplikimi, aq më mirë është për studentët. Përzgjedhja e atyre që mund të përfitojnë bursë, pra bëhet këtu nga ju, stafi lokal, nga drejtori, nuk e di, komisioni, apo do të jetë një komision i jashtëm që e bën përzgjedhjen, që mund të jetë dikun jashtë
ndoshta në qendër, në bazë në Amerikë. So how will you choose the students who will study in our school? Are we going to have certain people from our school or other boards who will approve the scholarships? Yes. Well, to begin with, there's a short application process that just asks for basic information, but we also look at past school records to see performance. We personally interview the families to make sure that it's a good fit with our school and they understand and buy into our school mission. We also do MAP testing, which is like a standardized diagnostic test to help make sure that they're a high academically performing student. Pra përmes aplikimi për bursa bëhet tani, edhe zakonisht ne i ftojmë familjet që të vinë edhe të kontaktojnë më së pari drejtorin. Aplikimi bëhet me një fletë të thjeshtë, pastaj drejtori i fton në zyre. Gjithashtu është një map testing, është një testim akademik diagnostik i cili shqyqon se sa studenti është i gatshëm që të takoj standardet të shkollës tonë në mënyrë që ai të studiojë me ne. Qa po kërkoni realisht? Apo kërkoni në zënës super të meqëm? Apo kërkoni në zënës fëmijë, nuk e di, të shkollave të mesme që mund t'jenë të mirë në një profil të caktuar? Qa realisht po kërkohet që të fitohet bursa? What are we looking exactly? Do we ask for super smart kids? Or just people who meet our standards? Sure. Obviously, I think every school that maintains a high student wants to have the best and brightest, but it's also a key factor for a student to be very hardworking. I think that is a value that students can have who sometimes are maybe academically struggling. As long as they're hard workers, we'll certainly take a look at them. Normalisht se cila shkollë dëshiron që të ketë studentët më të mirë dhe më të zgjuar, po mjafton për neve që të jenë punëtorë, sepse ka disa nxënësa që janë duke pas vështirësi në anën akademike, mirë po punojnë shumë. Edhe ne mundohemi që punën e tyre të mund të shpërblejmë. Te kjo po du me ndalë pak a shumë, a mundeni me identifiku të tillët, për shembull ka nxënës që në shkollën fillore ta zënë për shkak të sistemit, për shkak të plan programit të ngarkuar, nuk kanë mundur me gjetë veten, por që janë të aftë edhe punëtorë edhe mundën me arrit nivelet e kërkuara nga shkolla juaj. So have struggled with students who are academically not very good, but they are very hard workers and they have succeeded? Absolutely. That's kind of what mastery learning does. We believe that all students can succeed in their own way if given time and resources. And really what we do is focus on teaching the individual student. Pikërisht është ajo që fokusohemi për mes mësimit mjeshtror të cilët shkolla jone ka, edhe për mes asana për një kohë të jep kohë më shumë studentit edhe burime të tjera shtesë, në mënyrë që ai mund të mjeshtrojë edhe të arrijë suksesin për të cilin ai ka nevojë. Jo, më shumë e kisha nëse është e vështirë të identifikohet, për shembull, nëse ju e shihni listën e notave dhe thoni, okay, ky nxënës nuk është për ne se nuk i ka notat shumë të mira, për shembull paraprakisht. So, for example, if a student comes and you see the grades of the past school were not great, does that affect the scholarships, or how do you identify the students? Right. That's a great question. There is a level we want our students to be at, but there are other factors that come into play, because maybe the problem is just English proficiency, which is something we can help with. Pra ne dëshirojmë që të kemi studentët tonë me një nivel të caktuar, mirë po nëse është problemi tek anglishtja, ne kemi mundësi, ose në disa lëndë tjera, ne kemi mundësi që të ndihmojmë atë student që të arrijë ato nivele. Okej, pra është i hapur, fati është i hapur, konkursi mund të aplikojnë gjithë ata që kanë interes, qysh mundën me ju gjetë, cilat janë adresat, format, qysh mundën me ju kontaktu krejt ata që po dojnë dhe kanë interes? So the applications are open, so what are the address or where should they be headed to, or what are the email or the contacts? Sure, you can reach us by email right now at admissions@kosovo.qsi.org. It's probably the best way to reach us. You can also call the school. Njëra ndër format më të mira është që të na kontaktoni përmes emailit tonë në emailin e pranimeve tona, që është admissions@kosovo.qsi.org, ose përmes të kontaktoni shkollën tonë përmes numrit telefonit, i cili është mund të më gjetë në Facebook, në Instagram. Në Facebook ju gjejnë me këtë emrin e shkollës apo jo? Po.
So in Facebook, they can find us as They quality can find all schools. the information in Facebook. Okej, edhe një pyetje të fundit. Ata që kanë përfunduar shkollën e mesme për shembull te ju, si janë gjetur me studime? So those who have been graduated from our school, where are they now? Ose me cilat profile, si më thon, krenoheni më shumë? Or with which profiles that they chosen are you most proud of? Each year, QSI puts together a list of universities, and we are placing students at universities all around the world, including Ivy League universities and top UK universities. And for the past several years, as an organization, we have had 100% foreign university acceptance. Çdo vit shkolla QSI I rendit studentët të cilët kanë diplomuar edhe listën e universitetet në të cilën janë pranuar. Edhe në bazë të kësaj liste ne mund të shohim që nxënësit tonë janë 100% të pranuar në universitetet më të mira nëpër botë. Si më shumë të kemi në Angli edhe në Amerikë, po në të gjitha universitetet më të mira të botës studentët tonë janë të pranuar 100%. Drejtimet, shkencat në cilat ata, si më thon, performojnë më mirë gjatë So what are the studimeve? profiles that the students perform better in our schools? Për shembull, në shkencat natyrore, në cilat drejtime? In science, in aviation, or Yes, what? yes. You know, while we do specialize in high school, we teach a general curriculum, Okay. and I would feel like our students are really well-rounded. Zakonisht ne në shkollën e mesme kemi një profil që mësojmë lëndë të përgjithshme, edhe që I mundësojmë studentëve të arrijnë nivelet kudo që shkojnë, pa marrë parasysh Të gjenden drejtimin mirë mandej në studime. Shumë faleminderit, edhe shpresoj që të keni shumë suksese edhe me Kosovën, edhe me këtë zgjerimin që mund të jetë shumë I mirë se ardhur sigurisht për gjithë ata që duan të jenë pjesë e shkollës së juaj. Thank you for being here. Thank you. Faleminderit shumë dhe tutje të nderuar shikues, vazhdojmë me materialin nga ekonomia globale. Testimi I vaksinës kundër koronavirusit kanë ngjallur shpresat se rimëkëmbja ekonomike mund të ndodhë shpejt.